asko riki e viteve të 90-ta, për mu është një kujtesë e parrume. Kjo dera këtu që po duket tash, është hapë me shkelma, pa pritë mas, pa ditë as një sen çka është kanë duhet. Edhe kanë hi forcat milicisë serbe. Ka qenë ditari i parë i televizionit Prishtinës tu emitu për rjetin e TVB dyshit në atë moment. Edhe ju mu kanë vërsul mu, mu kanë me fjallë dhe preje programin me gjuhën e tyre. Kur kena dalë të dira televizionit, këtu na jem afër tregut. Populata që punojnë në treg kanë qenë gatë shumë mu sakriku të në jetin në u kanë drejtu me fjallët. Atë him të mbrojnë me gjakë. E këra lonë punën për shkak të forcave serbes këna dashtë me pranu regjimin e Serbisë në Kosovë. Edhe këna lonë punën. Këna pas një periudhë 10 vjeqare pa punë, si cili u zgjedhë në atë formën e vetë, qysh ka mujtë, qysh s'ka mujtë. Edhe e këna mbjetu disi. E t'ja kthej shpinën punës, televizionit ka qenë shumë e vështirë.